Mirë se erdhët në këtë meditim. Në këtë meditim, ne do të përndritim edhe do t'ingulisim në zemrën tonë 99 emrat e Zotit. Ullu në qetësi dhe mbylli sytë. Merë frymë thellë dhe lejoje shpirtin të pushojë në praninë e Zotit. Ky është një udhëtim meditativ përmes 99 emrave të bukur të Zotit. Për secilin emër medito me zemër dhe qëndro për pak çaste në heshtje, duke ndjerë praninë dhe fuqinë e tij brenda teje. Numër 1. Mëshiruesi më i madh. Zoti më mbështjell me mëshirën e tij të pafundme. Unë jam e sigurt në dashurinë e tij. Numër 2. Mëshirëploti. Zemra ime zbutet nga mëshira që më rrjedh nga Zoti çdo ditë. Numër 3. Mbret i çdo gjëje. Zoti është sundimtari i jetës sime. Unë dorëzohem me besim te kurtësia e tij. Numër 4. Pastruesi i përsosur. Zoti pastron shpirtin tim. Unë jam i shenjtëruar në praninë e tij. Numër 5. Burimi i paqes. Paqja e tij më mbush zemrën. Unë jam në qetësi të thellë. Numër 6. Dhuruesi i sigurisë. Besimi dhe siguria rrjedhin nga Zoti. Unë jam e mbrojtur. Numër 7. Mbikëqyrësi. Zoti më sheh, më mbron, më udhëzon, jam në duart e tij. Numër 8. I gjithfuqishmi. Në dobësinë time, ai është fuqia ime. Ai më fuqizon çdo ditë. Emri numër 9. Rindërtuesi. Zoti riparon gjithçka që është e thyer në mua. Unë rilind. Numër 10. Madhështori. Unë përulem para madhështisë së Zotit dhe e lë egoizmin pas. Numër 11. Krijuesi. Ti më ke krijuar me qëllim. Më ndihmo të kuptoj misionin tim. 12. Formuesi. Ti formove çdo qenje me urtësi. Formo zemrën time me dashuri. 13. Dizajnuesi. Ti më ke dhënë një formë të veçantë. Më ndihmo të vlerësoj veten. 14. Falësi i madh.
falem që më falë pa pushim. Edhe unë zgjedh të falë. Pesëmbëdhjetë. Nënshtruesi i gjithë shkaje. Ti shkatron çdo ego dhe padrejtësi. Më çliron nga e keqja. 16. Dhuruesi i pashoq. Ti më jep më shumë se sa kërkoj. Unë pranoj dhuratat tua me mirënjohje. 17. Furnizuesi. Furnizimi yt nuk mungon kur. Unë besoj se çdo e mirë vjen prej teje. 18. Hapësi i dyerve. Hape zemrën time ndaj së vërtetës. Më çel rrugët e ndriçuara. 19. I gjithë dituri. Ti e di gjithë shka për mua. Më udhëhiq me diturin tënde. 20. Ngushtuesi. Edhe në kufizim, ti më mëson për mbaqjen. Unë besoj në urtësinë tënde. 21. Zgjeruesi. Ti më jep hapësirë për të rritur. Unë ndjej dorën tënde që më mbështet. Njëzet e dy. Ai që përull. Ti përull krenarin time, që të rritet shpirti im. Zoti, ai që përull, ai që ull krenarët, padrejtësitë dhe arogancën, dhe njëkohësisht përull me urtësi ata që kanë nevojë të mësojmë përullësinë dhe mirësinë. Ky emër përfaqëson drejtësinë e tij hyjnore. I ul për t'i pastruar, jo për t'i shkatruar. Njëzet e tre. Lartësuesi. Ti më ngrit kur bie dhe më kujton se jam e vlefshme në sytë e tu. 24. Ai që nderon. Ti e burimi çdo nderi. Nderimi i vërtet vjen nga ty. 25. Ai që poshtëron. Më mëso të qëndroj i përullur edhe larg krenarisë së rreme. 26. Dëgjuesi. Ti dëgjon çdo fjalë, çdo lot, çdo thirrje. Zemra ime flet me ty. 27. Shikuesi. Sytë tu shohin gjithë shka. Më ndihmo të shoh me qartësi dhe dashuri. 28. Gjyqtar i urtë. Ti gjikon me drejtësi hyjnore. I dorëzohem
gjykimit tënd. 29. Drejtësia absolute. Ti je burimi i çdo drejtësie. Më ndihmo të jetoj me drejtësi. 30. I buti. Ti vepron me butësi në çdo çast. Le të jem e butë si ti. 31. I gjithdijshmi. Ti e njeh thellësinë e shpirtit tim. Nuk ka asgjë që mund të fsheh nga ty. 32. I durueshmi. Durimi yt më mbulon. Më mëso të jem e durueshme si ti. 33. I larti dhe madhështari. Madhështia jote më kujton sa e vogël jam pa ty dhe sa e madhe me ty. 34. Falësi. Ti më fal vazhdimisht. Falja jote më shëron thellë. 35. Mirënjohësi. Ti vlerëson çdo përpjekje time. Më mëso të jem mirënjohëse për gjithçka. 36. I larti. Ti je më i lartë se çdo gjë. Më ngrit në vetdije dhe dashuri. 37. Madhështori i pafund. Madhështia jote më jep paqë. Më kujton se gjithçka është në dorën tënde. 38. Ruajtësi. Ti më ruan ditë e natë. Unë jam e sigurt në mbrojtjen tënde. 39. Furnizuesi i plot. Ti më ushqen trupin dhe shpirtin. Gjithçka që kam vjen nga ti. 40. Llogaritësi. Ti mban llogari për çdo gjë. Më ndihmo të jem e përgjegjshme në çdo hap. 41. Fisniku madhështor. Zoti është i lavdishëm dhe i nderuar. E adhuroj për fisnikrinë dhe madhështinë e tij. 42. Bujar i madh. Bujaria e Zotit nuk ka kufi. Ai më jep pa mas dhe unë e falenderoj. 43. Mbikëqyrësi. Zoti më sheh dhe më udhëheq me dashuri. Ai kujdeset për mua pa pushim. 44. Ai që u përgjigjet lutjeve. Kur lutem, ai më dëgjon. Asnjë thirrje nuk humbet pranë tij. 45. Gjithëpërfshirësi. Dija, mëshira dhe dashuria e tij përfshin gjithçka. Unë jam pjesë e dritës së tij. 46. I urtë.
Urtësia e Zotit është më e madhe se çdo gjykim. I dorëzohem planit të Tij. Në 47. Dashuria më e madhe. Zoti më do pa kushte. Dashuria e Tij më shëron. 48. Lavdi ploti. Zoti është i lavdishëm në çdo gjë që ka krijuar. Madhështia e Tij ndriçon jetën time. 49. Ringjallësi. Ai sjell jetë aty ku ka tharë gjithçka. Më ringjall me shpresë dhe besim. 50. Dëshmitari. Zoti sheh çdo përpjekje dhe çdo vepër. Asgjë nuk mbetet e pavlerësuar. 51. E vërteta absolute. Zoti është e vërteta e përhershme. Unë kërkoj dhe jetoj në të vërtetën e Tij. Emri 52. Mbrojtësi dhe menaxhuesi. I besoj jetën time Zotit. Ai kujdeset për gjithçka më mirë se unë. Emri 53. I forti. Kur ndjehem e dobët, i drejtohem forcës së Tij. Ai më mban qëndrueshëm. 54. I patundur. Stabiliteti im është Zoti. Ai është shkëmbi im shpirtëror. 55. Mbrojtësi im. Ai është pranë meje, më mbron dhe më udhëzon me butësi. 56. I lavdëruari. Zoti është i lavdëruar në çdo dimension të ekzistencës. Falënderimi im shkon vetëm për të. 57. Numëruesi. Ai di çdo detaj të jetës sime. Asnjë dhimbje, përpjekje apo lutje nuk i shpëton. 58. Krijuesi i parë. Ai është origjina e çdo fillimi. Çdo ëndër që kam nis tek ai. 59. Rikthyesi. Zoti e rikthen shpirtin tim kur lodhet. Ai më ngjall çdo ditë. 60. Ai që jep jetë. Ai fryn jetë në shpirtin tim. Çdo frymëmarrje është dhuratë e Tij. 61. Krijuesi i vdekjes. Ti je ai që jep fund me urtësi hyjnore. Më mëso të jetoj çdo ditë me qëllim.
62. I gjalli i përjetshëm. Ti nuk vdes kur. Jeta ime merr kuptim kur jam e lidhur me ty. 63. Vetë qëndruesi. Ti qëndron gjithmonë. Unë mbështetem në ty pa frikë. 64. Zbuluesi. Ti zbulon të fshetat dhe më sjell vetdije. Më ndihmo të kuptoj të vërtetën. 65. Lavdi ploti. Ti je burimi i lavdisë së vërtet. Madhështia jote më mbush me nder. 66. I vetmi. Nuk ka tjetër përveç teje. Zemra ime të përket vetëm ty. 67. I pandashmi. Ti je i vetëm dhe i plot. Unë ndjej plotësinë time përmes teje. 68. I pavaruri. Ti nuk ke nevojë për askënd. Unë kam nevojë për ty në çdo çast. 69. I gjithfuqishmi. Ti ke fuqinë për të bërë gjithçka. Unë i dorëzohem fuqisë tënde. 70. Krijuesi i çdo fuqie. Ti ke kontroll mbi çdo gjë. Unë besoj në drejtimin tënd. 71. Ai që paraprin. Ti më çon përpara në kohën e duhur. Më ndihmo të ec përpara me besim. 72. Ai që vonëson. Kur vonon e bën me urtësi. Më mëso të pres me durim. 73. I pari. Ti ishe para gjithçkaje. Fillimi im nis me ty. 74. I fundit. Ti do të jesh gjithmonë. Unë i dorëzohem për jetësisë tënde. 75. I dukshmi. Ti shfaqesh në çdo detaj të krijimit. Më ndihmo të shoh kudo. 76. I fshehuri. Ti e brenda meje, i padukshëm por i gjallë. Më forcon nga brenda. 77. Qeverisësi. Ti je sunduesi i vërtet. Më udhëhiq drejt drejtësisë së përjetshme. 78. Vetë lartësuari. Ti je për të gjithçkaje. Më mëso për ulësinë para madhështisë tënde. 79. Burimi i mirësisë. Ti je burimi i mirësisë së pafund. Mbyll në mua mirësi të sinqertë. 80.
pranuesi i pendimit. Ti gjithmonë më pret kur kthehem. Pendimi im është dera drejt mëshirës tënde. 81. Hakmarrësi. Zoti është i drejtë dhe i fuqishëm. Ai mbron të pafajshmit dhe rikthen ekuilibrin në mënyrë hyjnore. 82. Falësi. Ti fal gjithçka për ata që kthehen me zemër të sinqertë. Më mëso të fal edhe unë, siç fal ti. 83. I buti dhe i dashuri. Butësia jote më prek shpirtin. Më bëj të jem e dhemshur dhe e butë si ti. 84. Sundimtari i mbretërisë. Gjithçka është në dorën tënde. Më ndihmo të qëndroj e lidhur me pushtetin tënd hyjnor. 85. Zoti i lavdisë dhe nderit. Madhështia dhe bujaria jote më frymëzojnë. Më mëso të nderoj jetën dhe njerëzit me respekt. 86. Ai që shton drejtësinë. Ti vendos drejtësinë në mënyrën më të përsosur. Më udhëhiq drejt veprimeve të drejta. 87. Mbledhësi. Ti bashkon zemrat dhe shpirtrat. Më bashko me ata që më ndihmojnë të rritem shpirtërisht. 88. I pasuri. Ti nuk ke nevojë për askënd, por na dhuron gjithçka. Më mëso të ndjej bollëkun edhe në pak. 89. Pasuruesi. Ti je bollëk atij që do. Më ndihmo të shoh pasurinë që qëndron përtej së dukshmës. 90. Penguesi. Kur më ndalon, ti më mbron. Unë besoj se çdo ndalesë është për të mirën time. 91. Ai që lejon vështirësitë. Ti lejon sfida që të më mësosh. Unë i pranoj me zemër të hapur. 92. Dobi prurësi. Çdo gjë që më vjen nga ti është për të mirën time. E pranoj çdo dhuratë me mirënjohje. 93. Drita. Ti je drita që ndriçon errësirën time. Më udhëhiq në rrugën tënde të ndritshme. 94. Ti më udhëzon me dashuri. Udhëhiq zemrën dhe mendjen time drejt së vërtetës. 95. Krijuesi i pashoq. Ti krijon me bukuri dhe pa shembull. Më frymëzo të jem krijues dhe origjinal.
96. I përjetshmi. Gjithë shka tjetër kalon, por ti qëndron për jetë. Unë gjej qetësi në përjetësinë tënde. 97. Trashëgimtari. Gjithë shka përfundon të ti. Më mëso të jetoj duke lënë pas gjurmë të ndritshme. 98. Udhëzuesi i mençur. Ti udhëheq me mençuri të përsosur. Unë ndjek zërin tënd të brendshëm me besim të plot. 99. I durueshmi më i madh. Durimi yt më frymëzon. Më mëso të pres me qetësi dhe të veproj me besim. Përfundimi i meditimit. Zoti është me mua në çdo frymëmarrje, në çdo ndjenjë, në çdo hap. Përmes emrave të tij, ai më udhëzon drejt dritës së tij të përjetshme. Unë jam e bekuar, unë jam në paqe. Amin.